Shoqata po sa formuar Ulqini në Seli në New York, në përmes Fondacionit Dëshmia nga Ulqini, ka ndimuar qendrën ditore për fëmi dhe të rinë me pengesa dhe veshtërsi në zhvillim Sirena në Ulqin me blerën e lodreve dhe pajisje tjera të nevojshme për këtë qendër. Ushtruese e detyrës e drejtoreshës e këti institucioni, Salije Meqikukiç, falimderon Fondacionin Ulqini dhe thot se këto ndihma janë të rëndësishme për këtë qendër. Ndihmat e tilla si kjo e sotshmja janë shumë të rëndësishme për funksionin e institucionit ton, andaj dhe shfrytëzoj rastin personalisht të falenderoj shoqatën Ulqini në New York, si dhe të gjithë iniciatorët që kanë marrë përsi për gjithë këtë lloj organizimit, gjithashtu edhe në emër të gjithë stafit të institucionit ton. Ju falenderojmë pa mas edhe iniciatorët, po ashtu edhe organizatorët dhe të gjithë donatorët që dhuruan këtë lloj donacioni. Udhëheqësi i Fondacionit Dëshmia, Astrid Nikaj, do na tregoi për vlerën monetare të kësaj ndihmese dhe si erdhi deri te bashkëpunimi. Shoqata Ulqini në New York është një shoqate posa formuar dhe mund të them që ky është aksioni i parë i kësaj shoqate që bën për vendlindje. Kur kemi diskutuar me kryetarin e kësaj shoqate, Xhemo Lanicën, të cilin gjerasin ta falenderoj, në rol parë që ka gjetë që ka vendosur që Fondacioni Dëshmia të jetë bartës i këtij amaneti, kur kemi diskutuar se çka të bëjmë aksion në fillim për vendlindje, si më thonë kërkesa ime e parë ka qenë të jemi pranë këtyre fëmijëve dhe gjerasin pra të falenderoj ata që kanë organizuar një iftar për donacione për këtë shoqatë. Po këtu normalisht falenderoj ushtruesin e detyrës, drejtoreshën Salijen, e cila është angazhuar personalisht për të blerë shumicën e këtyre gjërave që janë nevojshme për lodrat për fëmijë, si më thonë për zhvillimin e mendjes e logjikës së këtyre gjërave, ka shku enkas për me blerë këta gjëra sepse na nuk e dim se çka ju duhet këtyre fëmijëve. Kurse pjesa tjetër janë një printer për nevojat e shoqatës, është kompjuteri, është projektorit cilat do të bëjnë këto aktivitete me këto fëmijë. Vlera është afërsisht rreth $3000, por si më thonë që kemi një ftim, do të ketë një pjesë do ta donojnë në llogarinë e qendrës që ta shfrytëzojnë këto për nevojat me nevojat e tyre. Jemi falendërues pra të gjithëve dhe shpresojmë që të jemi në aktivitete tjera, me këtë fondacion ose me shoqata të tjera.